Kanye West është një miliarder, por ai mendon se askush në Forbes nuk di të llogarisë, pasi revista konfirmoi se ai ka vlerë 1.3 miliard dollar. Reperi u tha se ishte i pakënaqur pasi Forbes nuk pranoi ta quante miliarder vitin e kaluar, pasi West nuk ishte siguruar dokument që do të vërtetonin se ai është një miliarder. Kur verën e kaluar e paraqitëm West në kopertinën Forbes, duke parë suksesin e tij të jashtëzakonshëm me Jeezy, ai në fillim u duk i kënaqur. Gruaja e tij me fan botërore Kim Kardashian West madje postoi në Twitter urimet e saj për afirmime pozitive të 32.300 prej miqve të tyre më të ngushtë në Twitter, shkroi Zako Mel Greenberg. Por pa dokumentacionin e mjaftueshëm dhe thjesht me vlerësime të fjalës dhe industrisë së tij, ne nuk e quajmë atë një miliarder. Ai tha se West drejtoi ekipin e tij të siguroj atë që ne mendojmë se është një vështrim autentik numerik në Kanye Inc. javën e shkuar. Revista financiare vlerësoi se pjesa e interesit të Kanye West në markën Jeezy e vendosi atë në grupin e miliarderve dhe vlerëson se ai ka një vlerë prej 1.3 miliard dollar. Reperi argumenton se ai vlen mbi 3 miliard dollar në vend të 1 miliard dollar që raportoi Forbes. Nuk është 1 miliard, i shkroi West revistës Forbes. Është 3.3 miliard dollar, me që askush në Forbes nuk di të llogarisë. Greenberg pretendoi se West është po aq shumë burrës sa idhulli i tij politik, presidenti Donald Trump, dhe shpjegoi se si Forbes u ul në shumën prej 1.3 miliard dollarësh. Mirë se vjen në klubin 10 shqiptar, Kanye. Ti mund mos pëlqesh numrin ton, por ti je bashkuar me kompaninë më të lartë në këtë drejtim, shtoi Greenberg. West bashkohet me kunatën e tij Kylie Jenner në listën e miliarderëve të Forbes. Në mars të vitit 2019, Jenner, 21 vjeç, u emërua miliarderja më e re e vetëbërë ndonjëherë nga revista Forbes. Forbes vlerësoi se Kylie Cosmetics e Jenner vlen të paktën 900 milion dollar amerikan, dhe ajo i zotëronte të gjitha, para se të shiste 600 milion dollar në biznesin e saj të bukurisë në Koli, një kompani kozmetike me bazë në New York, që zotëron shumë marka ndërkombëtare, përfshirë CoverGirl, Gucci dhe Tiffany & Co. Ajo arriti në vlerën 1 miliard dollarshe, kur shtoi para që ajo tashmë ka tërhequr nga biznesi fitimprurës, tha revista. Nuk prisja asgjë, unë nuk parashikoja të ardhmen, tha Jenner revistës Forbes. Por të jesh e njohur si miliardere, është ndjesi vërtet e mirë. Unë shoh Kylie Cosmetics duke shkuar shumë larg, tha Jenner. Unë punoj vërtet shumë.